Ë? Magnetofon sherebel me kaseta me shirit. Fiks. Që nuk mendojnë fare, nuk mendojnë fare, po thjesht flasin atë që kanë regjistruar në shirit. Ë? Kur ndodh ndonjëherë që ju ngatrohet shiriti për shembull, e keni parasysh, dhe duhet të vënë mendjen në punë, aty pastaj aty kolaps total. Këtë javë i takoi deputetes së re Bora Muzhaqi që të prodhoj atë çka thash pak më sipër, ja ndiqeni. Por ky projektligj nuk vjen në një hapësirë boshe, vjen në një moment që Shqipëria është sigurisht duke pasur një rritje ekonomike. Nuk e di sa mund të themi kur flasim me shifra, figmente të imagjinatës, por realiteti dhe faktet janë shumë kokëforta. Në 2013 rritja ekonomike ishte 10 miliard euro. Sot që flasim është 27 miliard euro. Ju dogj paketa! Se ku i bëri mas motorino dhe pap, u shkëput paketa fare. Kështu ndodh kur nuk mëson mirë fjalimin që të kanë dhënë. Ë? Mësoje përmendsh mirë. Si ju ka mësuar shefi? Juve ju duhet vetëm të mësoni përmendësh. Atë që ju japin, kaq! S'keni punë ju, mos u ngatroni me të menduarin. Ë? Se të menduarit është proces shumë i komplikuar, ë? Nuk është për ju. Ju një copë deputeti jeni. Ë? Si duhet truri, ça duhet truri juve? Ose më saktë, ju duhet truri sa për të dhënë ato komandat mekanike. Më kupton, çon kartonin jeshil, çon kartonin e kuq, për kaq. Për kaq ju duhet truri juve, leni tjerat, se po filluat të mendoni, y, apo të arsyetoni, ë? Apo larg qoftë, larg qoftë të kërkoni të jepni opinionin tuaj, apo, o Zot na ruaj nga mëkati, ë? Të kërkoni të kini identitetin tuaj. Atyre i duhen ka kështu, siç jeni ju. Dys, lepe peqe, çoj kartonin, ul kartonin, kaq. Ju duhen fiks, fiks si kjo. Nga 1 janari të dashur qytetarë, pak do të rritet paga minimale për 3785 punonjës.3785 punonjës. E shiko, shiko, prit, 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 një sekond. Qeshni ju qeshni, po Është përfaqësuese e popullit ajo. Nuk duhet të qeshni me të. Duhet të qeshni me popullin që e ka zgjedhur. Edhe, duke, edhe kur e ka ditur se ça niveli është. Pse tani e morëm vesh ne që kjo ishte kështu autostradë, pa gropa fare? Ë? Jo, ma. E dinim ne, edhe para 11 majit. E prapë i dhamë votën. E kemi deputete tani. Tani kjo 300.000 e 7.000 e 85, ë, që i komplikojnë numrat kur janë me tre shifra, se deri tek 100 kjo e ka kollaj. No, numërimin deri në 100 e ka kollaj. Pas 100-ës i shkëputet uajës. Nuk ka më kontakt me serverin pas pas 100-ës. Dhe që po thoja, kjo tani do kontrollojë dhe do vendosë për buxhetin, për taksat, për borxhin, për deficitin, ë? E kuptoni tani se sa dramë jemi?